Te Akademia e Shkencave Shkëmbëdrejt për Drejt është e ishkur Ministri Berisha, i cili ka nderuar figurën e Mithat Frashërit. Presi vetëm pak çaste për të lidhur me pamjet e Drejt për Drejta. Është duke Sot, dalë zoti Berisha tani, ndjekim pronësin për media. Kombi shqiptar për ullet me nderimin më të madh para pasardhësit me ndritur të Frashërlive të pavdekshëm. Para njërit prej personaliteteve më të shquara të botës shqiptare, të mendimit politik, mendimit shkencor, mendimit kulturor, Mithat Frashëri. Ky burr i madh i dha Shqipërisë gjithçka kishte në të shtrejtë. Kryesoi, bashkryesoi Kongresin e Alfabetit, vuri firmën në aktin themeltar të shtetit të shpalljes pavarësisë, antari i qeverisë parë shqiptare të Ismail Kemalit. Një studios apasionant i madh i gjus dhe kolos i letrave, themelus i nacionalizmit qytetar shqiptar, drejtues udhëheqës kryesor dhe drejtues i ballit kombëtar, promotor i luftës shqiptarve për liri dhe bashkimit të tyre në këtë luftë. Pas lufte, anglo-amerikan për kryeministër, kryeministër të Shqipërisë së lirë, të çliruar nga diktatura, për përmbysjen e xhelatit Hitlerit të pas luftës të kombit shqiptar në Verhoxhës, vasalit të Beogradit dhe Josif Broz Titos, ati që një akt hakmarrës primitiv do të urdhëronte eliminimin e tij fizik në dhomën e hotelit në New York, duke ti terroriste. Por, pavarësisht se në tërësi, historia nuk ka qenë drejt për Mithat Bej Frashërin, për sëria i sot, vjen dhe pushon në gjiun e dheut të ti për cilin sakrifikoj gjithë çka. Vjen dhe pushoj, i ndëruar nga mbarë shqiptar, kurse ata që urdhruan eliminimin e tij fizik përfundojnë, kanë përfunduar në koshin e plehrave të historisë kombit shqiptar, është fjala direkt për Enver Hoxhën. Nderim të madh këtij burri të shqyr të kombit tonë. Ishin këto fjalët e përzgjedhura nga ana e ish kryeministrit Berisha për median, më njëherë pasi ka përfunduar homazhet për Mithat Frashërin tek Akademia e Shkencave. Është edhe zoti Basha i pranishëm aty, do të ketë edhe ai një fjalë për media. Ja të kash. Shkurtër kam sot. Është një nga ditët e rradha, ndoshta të pakta, që qëndrojmë para një arkmorti me një sens krenarie, nderimi, por dhe kënaqësie. Kënaqësi që u përmbush amaneti i Mithat Frashërit, detyrimi madh kombëtar i gjithë patriotëve shqiptar, kënaqësi që eshtrat e këtij burri të madh, e këtij patrioti të rrall dhe këtij shkencëtarit një dimensioni europian që ka bërë kaq shumë për Shqipërinë deri në frymën e tij të fundit, do të prehen sipas amanetit të tij. Dua të falenderoj të gjithë ata që e bën këtë të mundur, në veçantë deputetin e Partisë Demokratike Agron Sheaj. Dua të falenderoj Akademinë e Shkencave. Kjo ishte
gjetja e duhur për ta patur këtu këtë proces nderimi dhe përkujtimi për këtë burr të jashtëzakonshëm dhe për të vendosur një shembull i cili duhet të ndiqet edhe nga shumë të tjerë. Eshtrat e çdo patrioti që padrejtësia e diktaturës gjakatare të Enver Hoxhës i ka lënë të degjen jashtë kufive të mëmdhëut për cilën dhan gjithçka, duhet kthehen e të nderohen në Shqipëri. Do të bashkë vlerësoni qeverinë që e çoi amanetin? Vlerësoj iniciativën e historianit Uran Butka për kushtimin e deputetit Agron Shehaj. Qeveria si administratore taksa paguzve nuk ka asgjë më pak se detyrimin të kryejë të gjitha procedurat për nderimin e këtij patriotit të madh. Faleminderit. Faleminderit.